një keq kuptim. Asnjë ligj nuk e pengon zotin Beleri edhe të kandidoj, edhe të drejtoj bashkinë e Himarës, si që do të drejtoj, dhe këtu jemi shumë shpejt. Përse, çfarë është dekriminalizimi? Se asnjëherë lexojmë tituj pa lexuar përmbajtje. Po unë kam përmbajtjen këtu, mund të lexoj. Dekriminalizimi, në qoftë se ke qenë i dënuar dhe nuk e deklaron në deklaratën që bëjnë kandidatët si për deputet, pa? Ashtu edhe për pushtetin vendor, nëse nuk e deklaron në fletën e dekriminalizimit, e kuptova ku do dilni, po. Vetëm atëherë privohesh. Me leje, po, ta bëjmë debatin. Po, ndalimi për kandidim dhe për të zgjedhur në një funksion të lartë publik, neni 2, nuk mund të kandidojnë dhe as të zgjidhen deputet të Kuvendit të Shqipërisë, kryetar bashkia apo këshilltar të këshillit bashkiak dhe në çdo rast nuk mund të marrin një funksion publik me votim nga kuvendi, përfshirë funksionin kryeministrit apo antarit këshillit të ministrave, apo me votim nga këshillat bashkiak ose të qarkut persona të cilët janë dënuar me burgim me vendim të formës së prerë brenda apo jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Pra, por është e qartë nuk që ka... nuk mund të marrësh një post publik, qoftë ky i zgjedhur me vullnetin e njërës forcë politike, një komuniteti etnik etj. Etj., nëse ti ke patur një dënim, është e qartë si drita e dielli. Të drejtat politike privohen me vendim gjykatash. Nuk janë e, këto aspekte nëse ke dënuar, nëse je dënuar dhe nuk e ke deklaruar. Dhe kjo konstatohet, siç kemi rasti. S'është rasti? Nuk është rasti. Zoti Beleri nuk është i dënuar. Zoti Beleri është në bazë të legjislacionit në fuqi. Është dënuar në Greqi, zoti? Më vjen keq një sekond. Ka dënim në Greqi? Po, ju lutem shumë. Sepse nuk mund të hedhim tymnaja kur nuk kemi faktin në dorë. Zoti Beleri, ja me këtë argumentim dhe me këtë praktik, u operua në mënyrë skandaloze edhe në procesin gjyqësor. Deri në një moment në procesin gjyqësor ishte futur në dosjen e zotit Beleri një dëshmi penaliteti që tregonte se ka qenë dënuar. Apo jo i dënuar. Dëshmia e penalitetit e zotit Beleri është e pastër. Jo, dëshmia e penalitetit del e pastër pas tani, disa kohësh që ke kryer se unë e njoh jurisprudencën se jam dhe jurist ndërkohë. Më vjen një sekond këtë tani, a mund të mbaroj një argument se unë po i dëgjoj me shumë vëmendje. E di, jam i qartë, po s'dua të mikë argumenti. Nëse unë jam dënuar para 10 vjetësh, unë sot e kam dëshminë e penalitetit të pastër. Pra nuk duhet ngatrojmë gjërat sepse bëjmë pastaj një Zoti Beleri. Ka kaluar koha thua. Zoti Beleri. Merr dëshminë e pastër nëse para 10 vjetësh ke kryer. Zoti Beleri ka një dëshmi penaliteti të pastër. 1. Legjislacioni në fuqi nuk e ndalon që të kandidoj, dhe legjislacioni në fuqi nuk e lejon në asnjë rast që të marri për sipër postin për të cilin është zgjedhur. Mm-hmm. Kjo do të ndodhte nëse do të ishte i dënuar dhe nuk e ka deklaruar në fletën e deklaratën e dekriminalizimit, ose në qofse ka një dënim të formës së plerë gjatë kohës pa? Që është duke ushtruar mandatin, dhe kjo natyrisht që çon në ndërprerjen e tij. Dua ta pyes pak po. Më lejoni se do ta mbaj edhe pak minuta, ta kisha pyetur pak Biben, se do ja përcjell. Diçka në lidhje edhe me ato që tha. Po bëhet një debat, të cilin e kuptoj shumë mirë se sa i rafinua është. Se është një tezë që hodh që në fillim. Shiko, se rasti Beleri është një bashkëpunim i nëmdhëshëm i Ramës dhe i Micotakisit. Njëri përfiton nga elektorati i djathtë, tjetri? Dhe tjetri përfiton nga nacionalizmi në Shqipëri. Shikoni rezultatet e zgjedhjeve në Greqi, nuk janë më hipoteza, janë fakte. Sa ndikoi ky rast? Sepse patëm dy palë zgjedhje në Greqi. Mm-hmm. Dhe në një proces zgjedhor, ku pjesëmarrja është 6 milion, ju e mendoni se këto mund të luhen me 5 apo 10 apo 100 vota të cilat janë ndikuar nga procesi. Dy kryetarët e bashkive që erdhën në mbështetën te protesta i humbën zgjedhjet. Nuk është ajo arsyeja pse humbën. Po them që është arsyeja po detaj. Kemi edhe diçka tjetër, edhe kjo është keq kuptuar, nuk kam pasur rastin ta them tek ju. Po ja, e themi. Pse erdhën kryetarët e bashkive janë akoma aktualisht deri më 31 dhjetor? Është një çështje e cila e prekupon të gjithë. Pse? Sepse të drejtat e njeriut nuk janë më ekskluzivitet i çifligut ton. Janë të drejta që preokupojnë këdo. Pata rastin në një konferencë shtypi edhe disa gazetarë që nuk e di, e marë pozitivisht se
ishin shumë me avokatin. Me avokatët në konferencë shtypi dhe thanë juve do ta bëni këtë gjë, mos e bëni vetëm për Shqipërinë, duke na konsideruar të dobët do ndërhyni në vende të tjera. Po tha. Ishte avokati belg, ishte edhe avokati grek. E kemi bër. Nuk do ta bëjmë. Edhe avokatisë europiane, në mos gaboj ishte, po. E kemi bër në Ungari, e kemi bër në Poloni.